Përshëndetje të dashur shikues të radiotelevizionit Alpse. Sot në intervista speciale me ne është këngëtari Premtim Krasniqi. Premtim, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Kush është Premtim Krasniqi për shikues të televizionit Alpse? Premtim Krasniqi është një këngëtar. Nga vjen? Nga Prishtina. Prej Kosovës dhe më dhe nga Prishtina, e këtu jam banaj në Elsimborg, dhe Suedi jem prej vitit 1992. Shto që kam qenë tërkohën këtu prej vitit 1992. Sa ko ka premtime që merët me muzikë? Me muzikë merëm prej vitit 1981. Dhe cilat ishin hapat e parat? Hapat të parë të premtimit ishin në kum fillu, së pari kum fillu në për Oda me Qtelia, ku atëherë që isha si zakonisht me grupet folklorit, me Tarabuk, me Def. Pastaj kam fillu me klarinet, e mora klarinetën dhe mësova dhe kështu që fillova me klarinet disa vite, ofër 25-30 vite me klarinet. Si muzicient? Si muzicient, klarinetist. Me cilat grupe ke bashkëpunuar atë ku? Kam bashkëpunuar me gjitha grupet, po thuj se. Ishin grupet Besnikët, Natë Ko, Bajram Curi, pastaj me këngëtarët, po thuj se me të gjithë. Prej Sinan Vasaliut, Ramadan Krasniqit, Ismet Pejas, Qamilit, Dvogël, Mazlu Mezinit, po thuj se me të gjithë. Me cilin grupet kam betë mbres në gjë e mirë? Mbres më patë mbet me grupin tim që kisha që pata formu grupin orkestrën, dhe më thonë e kishmi orkestrën dhe pastej vetëm i ndrojshim këngëtarët në vetë, cilë këngëtarët dhe më thonë na konvenojshim për atë darësëm ose për atë mramje. Grupi është quajtë Fontana, e kështu që me Besnikët po ashtu edhe me Bajram Curin kemi pas kohë gjatë, grupi Bajram Curit Prishtinës. Sa ka qenë pjesëmarrja juaj, do më thënë, sa persona kemi qenë? Kemi qenë, në grupin Fontana kemi qenë 5 persona, ku ka qenë edhe harmonicist ishte në atë kohë, Florian Bëshnjaku, kompozitori i mirë njohur. Kështu që kemi qenë, edhe ka qenë edhe bateristi i yjeve, pasi që erdha në Suedi, ka qenë bateristi i grupit yjet, me Afri Muqicin, ka qenë do më thonë atë grupë ku isha une. Do më thonë kemi qenë të zgjedhur një grupë prej, do më thonë, prej matë mirëve. Kur ju keni bo muzikë në atë ko, sigurisht keni pas edhe këngë patriotike. Ka pas. Sa ka qenë e vështirë? Ka qenë shumë e vështirë. Në kohë në rëbrisë, mu i më thonë. Shumë e vështirë, ka qenë kujtojtë bashkë, ishim një natë me Ismet Bugujevcin, tek një këngëtar e ju Prejgja, naftoj për aty ishim vetëm për qef. Dhe atë natë këndum kongë, u shtë ngryka ka qenë ikut atër ishte problem, nëse këndon atë kongë, ka qenë shumë problem. Kemi ujtë me Angërburg, për shambull, derin 10 vite. Vetëm për atë kongë. Na këndoj shumë atë natë, aty ku më ledhëm, për shambull, kongë patriotike. Dhe në shumë vena atjerë, ku këndoj shumë, kishmi problem, se vishin në vazhgojshin, jo këndu, masa ne nga marqim pyjtje, kini këndu kështu, kini këndu ashtu. Ka qenë e vështirë. Premtim, muzikën e kini të trasheguar, apo është pasion jujoj? A, gjenë e kumë pas, ka qenë këngëtar Hysen Krasniqi. Babën e kumë pas, po ashtu këngëtar. Kanë qenë një grupë bashkimi, është qujtë. Në vitet 60-ta, mëzga vosha. Kanë qenë atëherë ato plakat e gramafonit, kër i bëjshin. Ka kongë prej migjës, o ku po shkonë me Rushja Lales, për shemë dhe është konga e tina që e ka bëha. Konga Ali Pashës, edhe ato e ka bëha Agja. Dhe më dhënë që i ka bëha vetë ato kongë. Kanë qenë atë grupë të Agjës, kanë qenë për shemë Hashim Shala, Tajrë Drenica, kanë qenë kongëtarë të njoftën. Se ishin hapat e parë në shtetin Suedez? Hapat e parë kanë qenë shumë të fështira. Dhe resa u adaptova,
se isha me atë valën e Kosovës, ishme mësu atje tjetër sistem, muzikë, zdo mramje, këto qetë, s'kish muzika që vikendeve unë ledhë që në familjartë. Filimi ka qeni shtirë, po masa në ju adaptova. Filove me këndu mënyrë vetënake, apo formuat një nëj grupë? Formuam një grupë në Malme, në shoqatën Kosova, dhe aty fillum çdo vikend organizoj shumë mramje për familjar, po i ke mirë. Edhe im ledha ata muzikcian që a ishin më të mirët. Në Suedi ishte Mitat Nikeze, ishin Agron Miftari. Kam qenë onë me klarinet, Mervan Veseli, ka qenë me harmonik, formuam një grupë, ashtu. Cilin e këni pas këngëtarën atë ka? Këngëtarët, për fatë mirë ishte atëherë erdhe edhe Shani ju, Shani Puka ishte në atë kohë, bashkë në atë kohë kur erdhëm ishme edhe ne këtu, Shani Puka prej Gjakovës, një këngëtar i mirë njohur. Edhe fillu me ato, pas ne kishte edhe disa këngëtare tjera që ju bashkan gjitëm, dhe shkoj mirë, zdo vikend organizoj shumë e familjar, u bëjke shumë mirë. Sa kohë mbajtet këtë grupë të gjallë? Kemi ba prej vitit 1992 deri vitin 98, 5-6 vite. Më të ndenë në prag luftë në Kosovë? Po, masare ju mshela jo shoqata Kosova, filloj shoqata Liria, ishte një shoqat tjetër. Edhe aty masane i vazhdu, edhe aty një 3-4 vite, 5 vite, edhe aty ishte lokali maj madhë, ku ishte ke deri në 200-250 vetë. Edhe aty familjarë vishin, masa ne i fillun edhe vetëm mëra mjerinore organizoj shumë e kështu. Rëndim, keni arrit me mbajt gjallë muzikën e pasë Shqipe edhe në Suedi? Po. Sa është e vështirë me depërtu në tregun suedez me muzikë të pasë Shqipe? Në tregun suedez, këty në ju interesan për shambull kultura jonë, se qëfar muzikë e keme kështu. E vështirë është me dëpërtu me muzikën Shqipe në tregun suedez, por ne në për ato mramje që i kishme në për dasma, në për festa, në për ahenxhe, kemi provu gjithmonë, e kemi kultivu gjithmonë atë muzikën e Mirfield, Shqipe, për shkak se tritë do të me ditë, do me thonë, rajën e qëfar muzikë e kemë, jo me muzika të huja më mësu. Pikrisht tu, desha me dalë, sa mirë pritën nga rinia jo në muzika popullore Shqipe? Për fatë mirë, në për mramje ku këndoj dhe ku kemi këndu, është pritë mirë. Se kemi bo pak edhe në stilin ton, edhe kemi dhonë pak ma dinamik, kështu që ka dalë mirë. Ne edhim që muzika komerciale dhe më thënë ka depërtu shumë se sa muzika popullore. Ka depërtu e vërtet është, edhe neve vinë shpesh në kërkojnë muzikë për që e mëltalava, edhe ato i këndoj, s'kom kur farë problemi, po... Dhe me thonë, unë 90%, 95% të mramjes, kom dëshirë të kultivoj muzikën Shqipe, të modernizojmë edhe ato që jënë vjetra, të modernizojmë që të pranon edhe rinia. Sa jetë tash në skenën e muzikës në Suedi? Tash jom në për dasma ma tepër, në për ahenxhe, në për dasma. Ma herët kemi qenë në për mramje, dhe me thonë, në për... Mëra mjerinore kemi bërë shumë, kanë ardhë këngëtarë, si përshama Sabri Fejzullahu, Sinan Lasaliu, kanë ardhë. Unë e këmë këndu me grupin tim aty, do me thonë, kemi bërë kombinim dhe ka qenë shumë mirë. Premtim sa kemi një uri, jo keni muzicien të dhe në shpi? Po e vërtet është. E kam djalin është në synthesizer, dhe është një përparësi për mua shumë, se e kam edhe një studio në shpi, kur e ki një person në shpi, dhe do me thonë e ki shumë ma letë edhe për kongë të reja që ka vinë, se e ki do me thonë aty grupin. Faktikisht tash e kam djalin që më përcjell me synthesizer, dhe shumë jam i knaqën me to, do me thonë shumë ushtronë, edhe gjdo kong e rej, gjdo kong që del në studio, qaj një zoj me kom djallin aty dhe i bojmë ato kong qa në ujitën. Sa është e vështirë me punu me një familjar? Nuk është shumë e vështirë, se është djalli është një ndëgjushum, është i sjellë shumë, nuk ka problem.
E kam shumë ma letë se ma herët. Se ma herët i kishme 5 vetë në grupë, një për shemë në Göteborg, tjetëri në Lanskrun, tjetëri në Malme, dhe shkemi i bo bashkë të gjithë, për me bo prova edhe prova, kur boj shumë, shkoj kema shumë të bo ma abet e kështu, kështu që ta shkojmë djali në shpi i bojmë ushtrimet, zdo ditë ushtrojmë ka 2-3 orë, ndodhë që jesëm edhe ma gjatë, kur kemë nëj projekt me bo dhe kështu. Në je gjatë në skenë, sa reportajt ka aprentimi? Reportar kom bajaki shumë, afer 500 kongi kom. Kështu që nuk kam problem, mu i me kënu 3 mramje, pa i këndu këngë të njëta. Do më thënë, afer 500 kongë jenë tuat? Jo, të mijat, kongë që i kom në reportarë, të mijat i kom, personalisht, të mijat i kom, tashme, i kom 4 kongë. 4 jenë tuat? 4 mijat, personalisht. E ardhme, si do tjetë? E ardhme, do tjetë, do të bëj kongë ma shumë tash. Do më thënë, me i fjallë, ju i këtë kongës, e ke lënë klarinetin? Klarinetin e kumë lënë. Kanë dëshirë në për mramje, mi ra pa klarnetit se i mësumim po me klarnet ma te, përse 35 vite me klarnet. Por e kumë lënë klarnetin, jem orientu vetëm në këndim. A do me vazhdu premtimi me rujtë kongën Shqipe? Po, pa tjetër. Nëse na nuk e rujmë atëherë, muzika Shqipe është një ndër muzikat më të mira. Premtim, jemi afër përvjetorit e epopejes së Jasharajve. Qa kemi në këtë përvjetor? Në këtë përvjetor, unë kam pas dëshirë ta bëj një këngë për edhe Mjasharin, për legendën, komandantin legendar, dhe e kam realizuar, e kam pas borç ta bëj një këngë, dhe atë këngë e kam bëjë tash para 3-4 ditëve, kështu që është realizu mirë. Në mënyrë profesionale është realizuar. A mund në flasësh pak më gjatë për këngën? Qa përmban këngën? Kënga përmban flitet për Adem Jasharin, flitet për Marsin, është ma te për tekst ka për Marsin, për epopen e UQK-s, për Adem Jasharin, për luftën e tina, për trimrin e tina, për shokët e tina që kanë qenë ofër tina, dhe ajo është në atë tekstin aty që ka përmë lidhët. Dhe keni bashkëpunuar me në këngë për këtë këngë? Për këtë këngë kam bashkëpunuar, tekstin më ka bo një kolege, të cilin e falendroj shumë, dhe ka bo një tekst shumë të mirë, është Afrodita Zani, edhe ajo është këngëtare, dhe jam falendruar shumë për tekstin, se ka qenë me të vërtet një tekst i mirë. Dhe më të në kompozitor dhe... Kompozitor... Komponimin e kemi bëhun me djallin së bashku, muzikën e ka, orkestrimin e ka bëhë djalli, në bashkëpunim me djallin e kemi bëhë. Emër në që është djallit? Endriti, Endrit Krasniqi. Atëherë, për e lëmë pjesën tjetër këngës së re. A dëgjojmë? Pa tjetër. Faleminderit. Thank you.
Idiot.